Arrest me burg është masa e sigurisë për Gert Shehun, e caktuar në seancën e kësaj të premte nga gjykata e Tiranës. Ai goditi me grush në fytyrë kreun e Partisë Demokratike Sali Berishën gjatë protestës së 6 dhjetorit. Për Partinë Demokratike, sulmi është me qëllime politike dhe i orkestruar nga Edi Rama. Avokati mbrojtës i cili kërkoi mas më të butë sigurie si arrest në shtëpi apo shtrim të detyruar në spital, por që nuk u pranua nga gjykata, në një prononcim për mediat, ai tha se ka paraqitur edhe një kërkesë që të bëhet një ark ekspertimi, më i zgjeruar që të përcaktohet gjendja shëndetësore e 31 vjeçarit Shehu. Në lidhje me pyetjen se ai ka treguar klientit të tij si cila ishte arsyeja pse qelloi mbi Sali Berishën, avokati ka thënë se Shehu ka bërë deklarime të ndryshme. Para hetuesve, 31 vjeçari ka dhënë një dëshmi kontradiktore, kundër të tjera është prehur se goditi Berishën për shkak se kishte një inat personal me të. Shehu do të përgjigjet për akuzën e goditjes për shkak të detyrës dhe plagosje me dashje ndaj ish-kryeministit Sali Berisha. 31 vjeçari u arrestua mbrëmjen e sulmit nga policia në spitalin e Traumës, ku ai po trajtohet nga plagët e marra pas reagimit të trupojave të Berishës. Mjeku i tij kurues, psikiatri Sadik Lala thosë se Shehu ka vite që trajtohet për probleme mendore, ndërkohë që për lidhjen e Partisë Demokratike Berisha, Shehu është një informator i policisë kriminale.